Qartë mirë profesor, për shikuesit, ta ndjekim insertin së bashku se çfarë ka deklaruar presidenti serb Aleksandar Vučić. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një intervistë për televizionin serb Pink ka thënë se ka presion të madh për ta njohur Kosovën, por ka theksuar se nuk do ta bëjë një gjë të tillë. BE-a kërkon që ta njohin Kosovën de facto dhe de jure. Mos gënjeni se kjo nuk është e vërtet. Në thelb, këtë po kërkoni, deklaroi Vučić. Megjithatë, i ka pranuar se Kosova është një çështje që është pengesë në politikën e brendshme. Nuk do të pajtohemi kur për Kosovën. Ne nuk mund të gënjejmë veten nëse jemi dakord për këtë çështje. Sigurisht që nuk jemi. Natyrisht një pjesë thotë dorzo Kosovën se pas kësaj do të jetojmë më mirë, potencoi kreu i shtetit serb. Në intervist, Vučić foli dhe për avancimin e ushtrisë serbe, duke shtuar se ajo ka bërë përparimet mëdha. Sot jemi një superfuqi tankesh, e cila mund të ndikoj ndjeshëm në situatën në Ukrajinë, por na mungon njerëzit, na mungon ekuipazhi, kemi makinerit fuqishme, por nuk kemi njerëz, deklaroi presidenti serb. Mirë profesor, çfarë përkërkon aktualisht presidenti serb Aleksandar Vučić mbas gjithë trysnisë dhe mbas gjithë presioneve që është ushtruar pra nga Perëndimi dhe nuk po e njeh de facto Kosovën? Po kërkon kohë dhe po kërkon që të talet tutje me Bruxellin që të përfitoj financat, sepse duhet ta kemi parasysh që në mbështetjen financiare më të madhe Serbia e ka pasur këto vitet e fundit nga Bruxellin. Ndërkaq, pakoja financiare, ekonomike që është pregaditur si në kontekst komplet me procesin e Berlinit, në përputhje me procesin e Berlinit dhe me marrveshjen e Bruxellit të 24 shkurtit të vitit të kaluar, përfshin një pakot madhe mbështetëse financiare, sidomos për Serbinë. Ai nuk don ta humbas këtë mbështetje financiare, sepse ka nevojë jashtëzakonisht të madhe, dhe nuk don t'i nënshtrohet presionit real të bashkimit evropian në raport me Kosovën, përveç kërkesës që tashmë e ka sfumuar, si thuash, pakoja e franko-gjermane, duke shmangur të rysnin për njohjen de jure të Kosovës dhe përkufizuar në njohjen de facto. Përmes njohjes de facto, Serbia nuk humbet mbështetjen financiare. Dhe ky është, si thuash, pozicionimi më proserb deri tash i dizajnuar në atë mënyrë që të mbahet Serbia tutje me shpresë për pozicionuar vetveten pro Perëndimit. Por siç kam deklaruar edhe në një analizë pak sa më gjatë ditëve të kaluara, ky pozicionim pro Perëndimit si duket në Serbi është përbijuar për mes projekti të botës serbe për mbytjen e këti projekti paveriun e Kosovës. Natyrisht duke u dakorduar me aneksimin respektisht anshlusin e Republikës Srpska dhe një pushtim të butë të më të tjeshëm të malit të zi për te i kësaj që ka ndodhur në vitin e kaluar. E qartë, profesor, ndërkaj, çfarë pritet të ndodhem edhe me situacionin e komunave me shumicë serbe, sepse kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë vitit kaluar pra u zotua se do të shkruante një draft të ri vetë, por Bashkimi Evropian ka deklaruar se tashmë është koha vetëm për sugjerime. Pse kjo goditje për kryeministrin e Kosovës nga Bashkimi Evropian në këtë kohë? Edhe mediat tona e kanë keq përdorur këtë çështjen e zotimit të kryeministrit Kurti. Nuk bëhet fjalë për shkrimin e draft statusit të ri, një zotim, por bëhet fjalë për thjesht një pozicionim të ri në raport me draft statusin e çfarë do asociacione respektivisht bashkësie. Tashmë kjo çështje është e përmbyllur në marrëveshjen e shkurtit të vitit të kaluar dhe në pakon e aneksin e saj në ohër. Por, Serbia duket nuk është interesuar për asociacionin dhe ka hequr dorë, si pas gjitha gjasave nga ky asociacion, prandaj ky vit nuk do të, gjatë këti viti nuk do të bëhet fjalë, si pas mendimit tim, për realizimin e këti objektivi.
E qartë, mirë, profesor, disa nga shtetet artuese të rezolutës 1244, prapa dyerve të mbyllura, kanë argumentuar ndërkaq se si rezultati shpalljes së pavarësisë së Kosovës, autoriteti rezolutës pushoi pra së pasuri fuqi, por së fundi ajo është situar në një dokument mjaft të rëndësishëm. Për çfarë dokumenti bëhet fjalë? Bëhet fjalë për draftin për asociacionin cilin e kanë ofruar hartuësit e ti, këshiltarët e kancelarit Scholz dhe presidentit Macron. Është pozicionim i gabuar për cilin sigurisht që ka pasur vërejtje serioze në komentet që i kanë dërguar institucionet e Republikës Kosovës, por edhe përgjësisht njohësit e rrethanave në Kosovë. Nuk janë 2-3 pikat veçanta për cilat nuk mund kalohet. Njëra prej tyre është gjithsesi edhe kjo, ritheksimi i rezolutës 1244, dhe pavarësisht se është në kontekstin historik e tjerë, dhe sigurisht edhe arbitrazhi dhe çështjet që kanë bëjnë me përcaktimin e qendrës administrative të bashkësisë, që de facto pastaj nënkupton edhe një status, një qendrë administrative autonome.